Vetëm ashtu kanë shkëlqyer. Mbi sa e sa gjysma të vërteta është ngritur pushteti me të cilin do të biesh ti dhe modeli që ke ngritur. Mos harro. Se ngrohtësisht administronim krimin dhe Meloni na përqafonte. Na futeshin ministra në burg, por Macroni na rrihte shpatullat. Nuk po e kuptojmë se si na mundi algoritmi. Zoti Sebastian është për ju. Pse kaq në kundrakohë pushteti? Kisha bindje se kishte më shumë aftësi, thotë. Mund t'i lexoj për ditë kërkesat nga një person i ndryshëm. A do të thotë kjo se do bëjmë biografinë e secilit që del në podium? Kundrakohë totalisht. Çudi. Që të kanë shërbyer ty nga banaqe televizive deri te raporti me ndërkombëtarët. Ai thotë zotëria na thotë që problemi janë muslimanët. Ne i themi që problemi janë muslimanët.